tjekë e mëndë lutem? Mide Sefa. Mide, sa vjeqe erdhe këtu në kampin e të telen? Unë këto ka marrë 2 vjetë e gjysë. Dhe sa që ndrove të lutem? 5 vjetë. Me cilën erdhe përse erdhe këtu, përse të solën këtu? Unë erdha me nënën time, me agjën edhe vetë. Më kanë pushkatu e babën tim me babën e vetë, me gjysh. A mund nga tregosh diçka si ishte jeta këtu? Si e marrë jetën e kam përjetu vetë. 2 vjetë e gjysë kam ardhë, 7 vjetë e gjysë kam dalë për këtu mësë. Mban me në diçka nga? Të gjitha i mëjmin. Qfarë përshemë, vëtë? Këtu i në konë të izilum, i në konë të rrethekum, me tela me gjema, me polici, kena pa tërtura, shnirëzore, barbare. Këtu 5 vjetë s'kena pa zjarë me sy. Në shi, në borë, zjarë me sy s'kena pa. Buka e mikme, gjela me kryme. Osmonë të njështë, ra dizenteria, ra tifa, ra zgebja, vizita s'kish, kontrole s'kish, pasërti s'kish, kondita si kish nga kërkun. Filon njëzit të vdekë në rrudë majutë, vonë masane, e vonë të një ambulancë, pasi e vonë të në qëfarë. Vdishin njështë, i vërrosë që nuk i dishin prinsë se ku jenë t'i vërrosë, nuk i shifë në se ku i qëjtë. A e mban mend momentin kër u këtheve në shpipe? E mban mend si kur me konseti, i kam fiksu me vujtet se kam përjetu vetë 5 vjetë. Se kena hikë shumë, kena vujtë shumë. Kër vishin gratë me larë robat, kreshin minat, kreshin bumbe si ishte veni, këti minosëm, u bëshin njerëzit copa copa. Janë ishin gratë të kanë ku beqilës. Ne fëmive në hitë të meri, se kur ka shi nanat, motrat, gjishe, tanë njerëzit, edhe në ofriksëshna. Kena bon jetë trishtimi, kena bon jetë mizore, kena bon jetë ferri. Nuk ka dzotë historia e kampit të pelinës. Vesh qaj se ka përjetu vetë. Dhe gjishe më ka dekë në kalatë beratit, kur ka mardhun, nuk ja dim vorën se konshtë. Edhe gjyshja juaj u internuan në njëtën kohë? Gjyshja e agja janë internu për para, unë e nëna ime e këna ardhë mbasë. Kur këna ardhë gjyshja nuk e këna gjitë. Se adim vërë në sekundështë. Mëra pa këna shku 6 vjetë në lushtje. Këna shku në kam prapë në lushtje e kanë bënë tharje në kënetës. Mini kra burgosmit, mini kra të internumit. E kanë tha kënetën e lushnjës, a kënë savra. Ati kanë vujtë, se kanë bë tharje knete, bëshin kanalet, i hishin ujtë me kova, e theshin aklin, hishin ujtë me kova dhe hishin në loqë diri këtu. Në gjithaturën me bënë pritje në shkumbinit, e kanë bëtë internumit.